ti verse një gazetar i vjetër i Kronikës Zeze edhe një një i apasionuar pas historisë dhe doje shumë tani se këtë bisedë me ty lidhur me atë çfarë ndodhi dje në fakt në përkujtimoren e masakrës Postrribës. Benet Beci vendos luri i pari përfaqësues socialist që merr pjesë në këtë ngjarje dhe qytetarët i heqin një qytetar i heq buqetat. Nuk e si e pe si analizojnë pjesëmarrjen e Benet Becit dhe më pas reagimin. Kjo fillimisht sigurisht ishim në vitin 1991 dhe akoma ajo narkoza e komunizmit dhe ai mlefi nuk ka dal. Unë mendoj që është një incident i pa përfillshëm i një qytetari pa arsye veprimi i tij. Benet Beci nuk është thjesht vetëm zyrtari i parë socialist që merr pjesë, por dhe organizon të gjithë ceremoninë dhe kjo është për t'u përshëndetur, është një veprim dhe një akt normal të një kryetari bashkie të parë i majtë dhe socialist në Shkodër, por tjetra thimi është që Benet Beci është një djathtë pavarësisht se ishte kryetari bashkisë Partisë Socialiste. Babai i tij, ai ishte një familje intelektuale, babai i tij ishte një njeri i nderuar me kontributet e jashtëzakonshme në shkencën e gjuhësisë dhe është pak të thuash që Benet Beci është i djathtë, është pak, është shumë pak. Por edhe në qoftë se do ishte një i majt me rrënjë, unë mendoj se Shqipëria viti 2023 nuk është më e këtyre ndasive, e këtyre dallimeve. Është shumë e rëndësishme që ajo kryengritje jo vetëm duhet kujtuar, por duhet të rikthyer në vëmendje edhe të historianëve dhe të tekst shkruesve të librave shkollor. Është e para kryengritje në gjithë Evropën lindore komuniste, pas instalimit të regjimeve komuniste në gjithë Evropën lindore. Çuditërisht në mënyrë të habitshme kjo ndodhi në Shqipëri, sepse ka një detaj thimi. Ka ndodhur kjo kryengritje për shkak se në këto momente Qeveria e Shtetit Bashkuar të Amerikës, Departamenti i Shtetit po deklaronte dhe deklaronte që nuk do ta njihte qeverinë e Enver Hoxhës. Dhe Enver Hoxha po përgatiste atë që ndodhi pak ditë më pas e ka përzën pothuajse me lecka misioni diplomatik amerikan në Shqipëri. Joseph Jacobs, që ishte shefi misionit, bashkë me bashkëshorten e tij, i ka nipur një peshkareze, i nuk lejuan anijen ushtarake amerikane që dinin të verte në portin e Durrësit, po me një peshkareze që i zuri dhe furtuna në det, që si kanë shkëtuar, dhe bashkëshorti e tij ishte edhe shtatzan, i përzun. Është ky momenti që në Shkodër, në Postrim, ndodhi një kryengritje që është pothuajse e pabesueshme, po ta qëmtosh dhe ta studiosh sot se si ata 450 veta, nuk është numër i vogël, është i konsiderueshëm, sulmuan burgun, gazermat, gjithë institucionet, po themi ushtarake dhe policisë së zonës së Shkodrës.